Aksidentet rrugori janë shkaku i treti vdekjeve pas mundjeve të zemrës dhe goditjeve në tru. Por me nisjen e sezonit turistik, urgjencat nga traumat në rrug, po kapi nivele shqetsuese. Në nderi djetë aksidente ndodhin shdo dit në rrugë tona. Dretori urgjencës komtare Skander Brata i flet me shqetsin për umbjet e jetës dhe shkallën e lartë i invaliditetit që shkaktohet nga pakudesia në rrugë. Nga një janari dhe risot janë rrëth 1353. Aksidente, jo të dëmtuar të gjithë, së shte thënë, por po shorfi që nga 6-7 në ditë jemi tek 9-10 në këtë moment aksidente në 24 orë. që për një vëndës si Shqipëria janë jan shumë, sepse edhe si kur 10% e tyre tjenë me dëmtime, kuptohet që ka si umbje jete, por sidomos rritjet e invaliditetit, sepse të dëmtuarit gjatë aksidente vërgore, dëmtojnë shumë kurizore dhe mund të ngjërën të paralizuar ose hemiplegjikë. Brata i bënthirje për kujdes, veçanarish në rrugët e sa po përfunduara. Janë të reja, po janë të pa njohra. Gjithët cilat mund të jenë dhe burim aksidentesh për personat që nuk i njojnë. Dhe sidomos për turistet që vinë që nuk e njojnë strukturën e rrugëve në Shqipëri. Gjatë verës, urgjenta komptare kalonë në shërbim të përforcuar, veçanarish në zonat bregdetare për shkak të numrit të shtuar të bushuazve. Kras shërbimit urgjensës, Ministria Shëndecis këtë sezon ka apur 29 qëndra shëndecore verore, nga zona turistike malore si Valbon, Razëm, Tamare, Theth dhe përgjatë gjithë zonave bregdetare.